Tani na mbetet edhe diçka tjetër që të tregojmë përpara si të arrim të rrëfejmë rreth pikës së kulmit të epidemisë. Është fjala për përpjekjet e mundimshme të pashpresë që individ të veçantë si Ramberi ndërmerrnin për të rigjetur lumturinë dhe për të ruajtur nga murtaja atë pjesë të qëndrueshme të vetvetes, të cilën me çdo kusht të donin ta linin të paprekur. Dhe e gjithë kjo ndodhi në një kohë kur murtaja stepej për të mbledhur gjithë forcat, për të hedhur pastaj një sulm vendimtar mbi qytetin edhe për ta gllabëruar atë përfundimisht. Këta individë kishin të tillë mënyrën për të përballuar robrimin që po i kërcënonte. Nuk mund të thuhet se një mos nënshtrim si ky ishte më i dobishëm se sa ata të tjerët që janë përshkruar. Megjithatë, mendimi i rrëfyesit është që edhe ky kishte domethënien e vet dhe dëshmonte gjithashtu me kotësinë dhe kontradiktat që kishte për një farë shpirti krenar, i cili ende nuk ishte shuar tek asnjëri nga ne. Ramberi luftonte që të mos sprekej nga murtaja. Pasi ishte i bindur që nga qyteti nuk dilje dot në rrugë legale, ai kishte vendosur, siç ishte shprehur edhe Ries, të gjente rrugë të tjera. Gazetari nisi tashmë punën nga kamarierët. Kamarierët gjithnjë janë të parët që i marrin vesh të fshehtat e punëve në një qytet. Por për fat të keq, ata me të cilët ai i foli fillimisht kishin mësuar rreth dënimeve tepër të rënda që u ishin dhënë autorëve të këtyre lloj aventurave. Madje gjatë bisedave në një rast e kujtuan për provokator. Kështu që ati u deshi të takonte kotarin gjatë një vizite që i bëri Ries, që të mund të thuhet se lindi për të shpresa që të hillte ndonjë hap. Atë ditë kishte biseduar edhe një herë me Rien rreth rrëllatjeve stërmunduese gjatë ditëve të tëra, pranë zyrave të administratës, pa nxjerr dot asgjë në dritë. Dhe kështu ngjau që pas pak ditësh, kotari u takua në rrugë me Ramberin dhe i foli çiltërsisht me atë mënyrën e re që kishte nisur të përdorte kohët e fundit në marrëdhëniet me njerëzit. Përsëri hiç, e kishte pyetur. Hiç, nuk kanë kaull zyrat, jo, ata nuk të bëjnë derman. Ashtu është, por po shoh se mos çaj në udh tjetër, por se qen ka gjë e vështirë. Hë, po, tha kotari, të kuptoj. Tani kotari tha gjysëm fshehur se dinte ai një marifet. Ramberi mbeti si hutuar në mes të udhës. Atëherë kotari sqaroi se, duke qenë që prej shumë kohësh frekuentonte kafenet e Oranit, se me që kishte zënë shok nga do, kishte dëgjuar se ekzistonte një organizatë e cila merrej me trafikun e këtyre punëve. Në të vërtetë kotari këto kohë po shpenzonte goxha më shumë nga sa kishte të ardhurat. Ai ishte i përzier në kontrabandën e mjeteve të konsumit të përditshëm që shiteshin të racionuara, shiste cigare dhe pije alkolike, të cilave sa vente dhe u rritej çmimin në treg. Dhe kjo gjë po sillte për të një farë pasurimi. Jeni i sigurt për çka thoni? Pyeti Ramberi. Natyrisht, por derisa një gjë të tillë më kanë propozuar edhe mua. Dhe nuk e shfrytëzuat këtë mundësi? Po të duash mos më beso, foli kotari duke i dhënë sakaq vetes pamjen e një babaxhani. Nuk e shfrytëzova rastin nga që unë nuk kam ndonjë dëshirë të iki. Arsyen e di vet dhe pas pak shtoj. Nuk po më pyesni se pse? Ma thot mendja se nuk ka ndonjë arsye që të pyes, shtoi Ramberi. Janë punë për ty. Në një far kuptim janë punët e mia dhe drejt e keni. Por në një kuptim tjetër, e dini se që kur na doli kjo murtaja, un jam në rregull fare. Tjetri priti sa të mbaronte. Si mund të lidhem me këtë organizatën? Ah, shtoi kotari. Nuk mund të jetë një punë kaq e thjeshtë. E jani me mua. Ishte ora 4 e pas drekës. Qyteti piqej pak nga pak nën kupën e rënë të qiellit si saç. Të gjitha dyqanet i kishin qepenat e ulur, udhët qenë të shkreta, kotari dhe Ramberi hynë nëpër disa rrugë me qemere, duke ecur pa këmbyer fjalë. Kjo ishte një nga ato orët kur murtaja bëhej krejtë padukshme. Heshtja, një farë vdekje ngjyrash dhe hapash, mund të qenë pasojat e vapës së po aq mirë sa dhe të flamës. Nuk mund të thoje sakt nëse ajri ishte rënduar nga diçka kërcënuese, apo thjesht nga pluhuri dhe shkrumbi. Që t'ja dilje të kuptoje murtajën, duhet të kishe sy të hollë dhe mendje të mpret. Ajo e tradhtonte veten rrallë, vetëm kur jepte disa sinjale kopndjellse. Kotari, për shembull, i cili kishte krijuar afinitet me murtajën, i vuri në dukje Ramberit mungesën e qenve, që normalisht në një orë si kjo duhet të qenë për pragje dyesh të shtrihur, duke dihatur në kërkim të një minimumi freskie. Aq të rrallë në këtë stin. Pastaj morën për nga bulevardi i palmave, ka përcyen sheshin e armëve dhe ullën në lagjin e skelës. Në krah të majtë ishte një mejhane me mure të lyra me ngjyrë të blerët, që për të mbrojtur mbulohej nga një tendë gjerë pëlhure në ngjyrë të verdhë, e cila rrinte e shtrirë pjertazi. Tek hynin brenda që të dy, kotari dhe Ramberi fshinin ballin. Zunve në disa karrige portative në përtryezat prej llamarine, lyrë edhe këto me ngjyrë të blerët.
Lokali ishte fare bosh, në ajër ndihej zukama mizave. Një papagall, thuaj sekret i shpuplosur, ishte duke dhënë shpirt në kafazin e vet në ngjyrë të verdhë që e kishin vendosur mbi banak. Në përmure vareshin një numër tablosh të çngjyrosura që paraqisnin pamje nga betejat, gjithë pislëk e cërgat të trasha me rimangash. Mbi sipërfaqen e çdo tavoline, madje edhe përpara syve të Ramberit, po thaheshin pamera glasa pulash, të cilat nuk kuptonte se nga kishin bir këtu, derisa nga një kënd i errtë, pasi u dëgjua një kakarim, doli një goxhagjel që nisi të ecte duke u krekosur. Në këtë çast u duk sikur vapa u shtua. Kotari hoqi xhaketën dhe e goditi mbi llamarin. Nga fundi i lokalit u duk një burr i vogël, i futur i tëri në një përparsë me ngjyrë të kaltër të gjatë që i shkonte deri poshtë gjunjve. Burri përshëndeti kotarin që nga lart. Hoqi kaposhin nga udha duke i futur një shjem të fortë dhe me skakarisjeve të shpendit të lemërisur, pyeti se çfarë do të dëshironin zotërit. Kotari kërkoi verë të bardhë dhe pyeti për një farë Garcia. Shkurtalaçi u përgjigj se ky Garcia po bëhej disa ditë që nuk kishte dalë nga mejhana e tij. Thua të vi sonte? Ku ta di un? Tha tjetri, se mos i shkoj nga pas. Ti e di se si e ka ai. E di, po nëse nuk ka rëndësi kjo punë. Më duhet ta prezantoj me këtë shokun. Kamarieri po thante pas përparse se duart e squdhura nga djersa. Thuaj atëherë, zotëria që ngarkaja atyre punëve. Po pra, shtoi kotari. Shkurtalaçi tërhoqi hundët. Me që punët që kanë kështu, dukuni përsëri në mbrëmje. Po dërgoj fëmijën tim që ta thërras. Tek dilnin, Ramberi pyeti se për çfarë punësh kishte qenë fjala. Për punë kontrabande, për çfarë tjetër? Fusi mallra nga portat e qytetit dhe i shesi më pas me të shtrenjtë. Ou, tha Ramberi, do me thëni i kanë bërë rojat për vete, ashtu është. Kur u rikthy në mbrëmje, vunëre se tenda e pëlhurës ishte ngritur, papagalli diç fliste në përgojë në kafas, tavolinat prej llamarine ishin mbushur me burra të veshur në këmish, njëri prej tyre me kapele kashte që e mbante pakës të ngritur me një këmish të bardhë e cila zbulonte një gjoks me ngjyrë dheu të djegur nga vapa, u çua në këmbë sapo shqoi kotarin. Ai dukej tek të 30-tët, ashtu zeshkan me fytyrë të rregullt, me sy të vegjël e të zi, me një palë dhëm të bardhë dhe 2-3 unaza në përgishta. Tungja tjeta, përshëndeti ai. Shkojmë në banak? Pinë edhe nga 3 gota secili pa këmbyer asnjë fjalë. A nuk dalim jashtë? Foli pas këtij Garcia. Zbritën nga ana e portit dhe Garcia pyeti se për çfarë arsye kishin kërkuar. Kotari i sqaroi se i kishte sjellë Ramberin, i cili në të vërtetë nuk ishte atyre punëve, por kishte nevojë për një dalje të vetme, siç u shpreh ai. Sa kaq Garcia vazhdonte të ecte drejt, duke thithur thellë cigaren. Pastaj nisi të bënte disa pyetje, gjatë të cilave Ramberin e quante ai, thua se nuk e kishte vënë re praninë e tij. E pse dëshiron të dalë? Ka lënë në Francë të shoqen. Dhe pas pak, ç'i profesion ka? Gazetar. E kanë si shumë të gjatë gjuhën këta gazetarët. Ramberi dëgjonte. Është njeriu im, tha kotari. Vijuan të ecni në heshtje. Tani ishin në skel, rrjetat e larta të telit të pengonin të shikoje më tej. U drejtuan për nga një klub i vogël, aty pranë nga i cili vinte një erë sardelesh të forguara që nisi t'i ngacmonte. Në fakt, tha më në fund Garcia, unë nuk kam gjë në dorë. Duhet hapu çështja me Raulin. Po ku ta gjesh atë? Do të jetë vështirë sa të bie në gjurmë. Që kur pas ka nisur të fshihet, tha kotari duke shprehur një fal gjellërimi. Garcia nuk dha përgjigje. Kur mbritën pranë klubit, ai mbajti hapin dhe për të parën herë u kthye nga Ramberi. Pas nesër në orën 11 në cep të kazermës së doganës, në anën e sipërme të qytetit. Bëri sikur do të largohej, por u kthye edhe një herë nga të dy burrat. Duhet të shkundni mirë xhepat, u tha. E lëshoi këtë frazë në formë konstatimi. Mos u shqetësoni, ja ktheu Ramberi. Sa po largua Garcia, gazetari falenderoi kotarin. Oh jo, nuk ka përse. Ja ktheu tjetri buzagas. Jam i kënaqur që më në fund mu dha rasti që t'ju gjendem. Pastaj ju jeni gazetar, në mos një herë tjetër do të më gjendeni edhe ju mua. Të pasnesërme në Ramberi dhe kotarin ngjiteshin në një udhë të gjerë dhe pa pemë, e cila të çonte në anën e sipërme të qytetit. Një pjesë të gazermës së doganës e kishin bërë infermieri, dhe përpara portës së mallit të saj pristin shumë njerëz, duke shpresuar se do të nxjerrnin ndonjë leje, e cila dihej se në fakt nuk do t'u jepej kurr, ose do të mësonin ndonjë lajm të ri, i cili edhe kjo dihej, do të zinte pluhur më njëherë. Sidoqoftë ky grumbull njerëzish krijonte goxhalvizje dhe fakti se ku e kishin lënë takimin Garcia me Ramberin, fliste qartë se sa parasysh ishte marrë kjo gjë. E çuditshme, tha kotari, si vjen e umbushet mendja top njerëzve që të ikin, as që duan t'ja din për gjë. E çuditshme, vërtet.
Për mua as pak, ju përgjigj Ramberi. Oh, mos frisni kot, nuk është gjë fare pa rrezik. Nese, që zjas kot edhe unë. Edhe për para se të binte mortaja, kishe kokën në thes, po të ka përceje një kryzim, ku kalojnë andej këndej makinat. Sa kaq në krah të tyre ndaloi makina e Rjes, ishte Tarui që ngiste makinën. Rjeja duke gjysmë i fjetur, u zgjua dhe e kërkoi t'i prezantonte gazetarit shokun e vet. Njihemi, tha Tarui, banojmë në një hotel. Pastaj ftoi Ramberin që po të dëshironte të hipte në makinë me ta deri në qytet. Rjeja i nguli syt Ramberit. Po, tha ky dhe lvizi pa kokën. Pa shihni, bëri çudi kotari. E dit ka dhe doktori këtë punë? Po vjen hetuesi, tha Tarui duke parë nga kotari. Këti i ndryshoi me një herë çerrja. Zoti Oton në fakt ishte duke zbritur tat pjet rrugës dhe kishte marrë në drejtim të tyre me një ecje me hapa të mëdhej, por të matur, kur u gjend pranë grupit, hoqi kapelen. Mirëdita, zoti hetues, tha Tarui. Hetusi fillimisht u ktheu për shëndetjen atyre që qenë brenda në makinë, pastaj kur shqoi kotarin dhe Ramberin, të cilët kishin mbetur pak si nan, u dha atyre një përshëndetje me një të tundur të lehtë të kokës. Tarui e prezantoi me rentierin dhe gazetarin. Një çast hetusi ngriti syt drejt qiellit dhe nxori një përshpërim, duke thënë se po jetonin kohë të vështira. Më kanë thënë zoti Taru se ju po merreni me zbatimin e masave profilaktike. Për mendimin tim, nuk del ndonjë gjë e madhe nga kjo. Po ju, si mendoni, doktor, do të vazhdoj të përhapet sëmundja? Rjeja tha se duhej shpresuar për mirë, gjë që e shtyu hetusin të jepte opinionin se tashmë vetëm shpresa mbetej. Punte e Perëndis i dinte vetëm Perëndia. Pas kësaj Tarui e pyeti se mos ndoshta episodet e pakëndshme po jashtonin të lashe. Përkundrazi, tha ai, çështjet penale të përfshira në kodin civil kanë rënë shumë. Nuk kemi edhe aq punë, vetëm kur konstatohet shkelje të rënda të dispozitave të reja që kanë hyrë në fuqi këto kohë të fundit. Asnjëherë më parë nuk janë respektuar si tani ligjet e vjetra. Ndoshta po të krahasohen me këto të sotmet, ligjet e vjetra kanë qenë më të mira, apo jo? Tha Tarui. Hetusi u shkund nga apatia dhe shikimi i pezulluar e tiu përqendrua befas, po shihte ftoht Taruin. Nuk kanë lidhje këto gjëra, tha ai. Nuk është puna tek ligji, por tek dënimi. E këtë dënor sot. E dëgjuat, foli kotari kur u largua hetuesi. Ky është armiku im numër 1. Makina u nis. Pak më pas Ramberi dhe kotari pan se po vinte Garcia. Ky u afrua parën fort në sy dhe në vend të mirë mëngjes u tha: "Duhet të presim edhe pak." Një shumicë njerëzish rreth tyre, ku më shumë shihje gra, pristin pa bërzë. Thuaj se të tëra gratë kishin me vete trasta me ushqime, të cilat shpresonin së koti se mund të akalonin të afërmëve të tyre, që kishin mbetur matan pas mbydhjes e portave të qytetit, pa u shkuar në përmend se do të qenë marrëzi që ata ti përdornin këta ushqime. Porta ruhej nga roje me armë, her pas herë një klithje e rënqelse përçonte oborin që ndante kazermën nga porta. Atëherë njerëzit ashtu siç qenë në turm, kthenin kryet të shqetësuar nga infermeria. Të tre burrat po shihnin një skenë si kjo, ku një zë pas shpinës së tyre foli: "Mirëdita." Ishte një folur e thatë, e shkoqur, që i detyroi të ktheheshin andej. Edhe pse ishte shumë vap, Rauli ishte veshur serioz. Ishte i gjatë dhe i fortë, mbante një kostum në ngjyrë të errët të dopjopet dhe një kasketë verore. Fytyrën e kishte tepër të zbet, syti kishte ngjyrë kafe, që e hije rënd, dhe kishte një të folur të shpejtë të prerë. "Zbresim në qytet," tha ai. "Ti Garcia mund të largohesh." Garcia ndezi një cigare dhe priti sa u larguan të tjerët. Ata ecnin shpejt duke synuar t'i përgjigjeshin hapit të Raulit, i cili kishte hyrë në mes. "Masqëroi Garcia çështjen," foli ky. "Punë që bëhet, vetëm se kushton 10.000 franga." "Masqëroi Garcia çështjen," foli ky. "Punë që bëhet, vetëm se kushton 10.000 franga." Ramberi u përgjigj se pranonte. "Atëherë shihemi nesër në drek, në atë restorantin spanjoll të skelës." "Dakord, kështu të bëhet," tha Ramberi. Rauli i shtrëngoi dorën dhe për herë të parë nënqeshi. Pasi kur Rauli kërkoi të largohej dhe kotari, të nesërmen ishte i zënë, megjithëse ç'nevojë do të kishte më për të Ramberi. Të nesërmen kur gazetari hyri në restorantin spanjoll, të gjithë kthyen kokën ta shihnin. Ky që një bodrum i errtë, i cili ndodhej në një rrugicë verdhane të djegur nga dielli dhe frekuentohej vetëm nga burra, shumica të cilëve kishin fytyra spanjolle. Por kurioziteti nuk zgjati shumë. Por sa Rauli, i ulur një tryes nga fundi, i dha shenjë gazetarit dhe Ramberi shkoi ul tek ai, ata nisën të shihnin pjatën e vet. Në krah të Raulit qëndronte një fyll i gjatë i parruar, me ca flokë të ralla dhe me një turi prej kali. Nga mëngët e kthyra të këmishës, i zgjatëshin një palë krah të gjatë të holl, mbuluar me qime të zeza.
A i tundi tri herë kokën kur Amber ju prezentua. Emrin e ti nuk e dha madje edhe kur Rauli fliste për të thoshte thjesht, ky shoku këtu. Ky shoku këtu thot se ka mundësi t'ju ndihmoj. Ai do t'ju... Rauli ndaloi nga që tani ishte afruar kamarieri për të marrë porosin e Ramberit. Do t'ju lidh me dy shok të tjerë që kanë për t'ju njohur me rojat, me ato roja që i kemi tanët. Por puna nuk mbaron thjesht me kaq. Ju duhet të prisni sa dhe roja të gjenë qastin e voliqëm. Më mira do qesi kur të strehoheshin disa ditë të këndonjëri nga këta, që e kanë shtëpin pranë kufirit. Por fillimisht ky shoku këtu do t'ju njohë me ata njerëzi që t'fola. Kur të mbaroni punë bashk, të holla do t'ja jepni këti. A i shoku lëvizi edhe njëherë turirin e vetë prej kali, pa ndërprerë së mblaqitur i salatën me speca domate që e ka përcente me ngut. Pastaj nisi të fliste me një theks të letë spanjol. I propozoi Ramberit që të takoheshin të pasnesërmen rreth orës 8 në mëngjes nën portikun e katedrales. Ende edhe dy ditë, tha me limonti Ramberi. Po çfarë ti bësh, edhe ne nuk e kemi as të thjesht, foli Rauli. Eja ti mbledh shtër njerëzit. Kali tundi përsëri kokën pas fjalëve të Zotit. Ramberi pranoi kushtet e vëna, por pas një kënaqësi. Pjesa tjetër e drekës kaloi me spërpjekjesh për ta lidhur edhe një herë bisedën e shkputur në mes. Por fillimisht ishte e vështirë dhe që gjithçka të shkonte smiri, duhej që Ramberi të mësonte se Turi Kali ishte futbollist. Ramberi ishte marrë shumë me këtë sport. U ndes në këtë mënyrë biseda rreth kampionatit të Francës, për klasën e klubeve profesioniste angleze dhe për taktikën në formën e W-s. Tashmë teksa po përfundonin sëngrëni, Turi Kali që gjithë humor dhe i fliste Ramberit me ti, duke u përpjekur që ta binte se pozicioni mesfushorit ishte më i bukur në një ekip. Kush ta bën lojën? Mesfushori. Kush ta përcjell topin? Mesfushori. Dëshiron gjë më shumë? Ky është futbolli, të përcjellësh topa. Edhe Ramberi kishte të njëjtin mendim, sado që për vete kishte luajtur në sulm në qendër. Debatin e ndërpreu radioja, e cila pasi kishte transmetuar vetëm melodi sentimentale të kohës, informoi se një natë më parë murtaja kishte sjell 137 viktima. Asnjëri nuk reagoi. Burri me Turi Kali çoi pak supet dhe u ngrit në këmbë. Pasti u ngritën edhe Rauli dhe Ramberi. Përpara si të ndaheshin, mesfushori i shtrëngoi dorën me forcë Ramberit. "Quhem Gonzales," tha ai. Ato dy ditë ju duken si të pafunda Ramberit. Ai shkoi te krijeja dhe i rrëfej me hollësi gjithçka që kishte bërë. Pastaj e shoqëroi një njërin prej vizitave që do të bënte mjeku. Me të mritur brand shtëpis ku mjekun e priste një pacient me diagnostë të dyshimt, Ramberi tha, miru pafshim, edhe u gadit të largohi. Por sa kaq në korridor u ndje një alarm hapash dhe zërash, ishte marrë vesh se kishte mritur doktori. Mendoj se Tarui nuk do të vonohet, mërmëriti rjeja. Duke i lodhur, si me shumë revansh po merr kjo epidemia, pyeti Ramberi. Rjeja tha se nuk i duke të mam kështu, ma dje kurba statistikave po ngjitej më ngadalë se më përpara. E keqja që se mjetet për të luftuar kundër murtajës qenë si shumë të kufizuara. Nuk kemi materiale, shtoi ai. Në të gjithë ushtrit e botës në përgjësi mungesa materialeve mbulohet me shtimin e njerëzve, po ne nuk kemi as njerëz. Po ata mjekët që erdhen nga jarë së toku me personelin sanitar. Po, tha rjeja, ishin 10 mjek me gjithë personelin, gjithset 100 vetë. Të krijohet ideja se janë shumë, por në gjendjen që paraqitet sot epidemia me zi janë të mjaftushëm, ndërsa nëse infeksioni do të përhapet, do t'jenë shumë pak. Rjesi erdi edhe njëherë tjetër në veshë zhurma e koridorit dhe ju drejtua me të qeshura Ramberit. E dini çfarë do të bënit mirë, të iknit sa më parë nga ky qytet. Ramberi unë zi në fytyrë. Mësojeni, i tha i në përgoj, unë nuk po ikin nga frika. Rjeja i tha me të shpejt se këtë gjë e dinte, por Ramberi vijoi. Mua më duket se nuk jam frikacak, së paku me aq sa njohun veten. Më ka rënë disa herë rasti të kaloj në sprov, por pas ka disa gjëra që nuk i përballokam dot. Doktori e pa në sy. Mos u mërzit, do të bashkoheni, i tha ai. Mundet, por po mbëhet e padurueshme ideja se gjithë kjo punë po shkon turkus, ndërsa gjatë gjithë kësaj kohe ajo vazhdon të plaket. Kur është 30 vjeç, njeriu nis të plaket. Ndaj i bën mirë të mos i humbas ditët kot. Nuk e di se sa qartë po flas. Rjeja, disi në ngryk, i tha se kuptonte. Sa ka që erdi Tarui, gjithnjë me fytyrë të gëzuar. Sa po undava nga Panlui, i kërkova të bashkohe me ne. Edhe, pyeti mjeku. U mendua pak dhe tha po. Gëzohem, tha doktori. Gëzohem që doli më i mirë si sa predikimi vetë. Njeriu kështu është, foli Tarui. Bolti ja për shrastin. A i vuri buzën e gaz dhe i shkeli syri në rjes.
Ky është edhe zanati im, në doni ta dini, t'ju jap rastin të tjerëve. Mua të më falni, ndërhyri Ramberi, më duhet largohem. Të njëjtën e takimit Ramberi u gjet përpara portikut të katedrales 5 minuta më shpejt se sa të binte ora 8. Në ajër ndjehej ende freskia një natë më parë. Në qiell lodronin disa re të pakta të bardha rrumbullake, të cilat pas pak do t'i përpinte batica e vapës. Ndonë se tashmë i that, bari vazhdon të çliron të një farë lakshtie të lehtë. Dikutej, pas shative të lindjes, djeli ngrohte vetëm helmetën e praruar të zhandarkës që rrinte në qendër të sheshit. Ora e qytetit kumbojtet, nën harkun e portikut të shkretuar, Ramberi holli disa hapa, që brënda vinin pjesë të mekura nga këngë psalmesh edhe një afshi vjetër bodrumesh e temjani. Zërat u fashiten befasisht. Një duzin hijesh të krusura e të zeza dole nga kisha dhe me hapat të shpejt u nisën për nga qyteti. Ramberi po humbiste durimin. Një numër hijesh të tjera të zeza po ngjiteshin në përshkallët e mëdha dhe po i afroheshin portikut. Ai ndezi një cigare, pastaj mendoi se ndoshta nuk ishte vendi i përshtatshëm për të pirë duhan. Në orën 8 e një çerek organot e katedrales nisin të binin mbytur azi. Tani Ramberi hyri brenda kubesa e errët, pak çaste më pas, ai arriti të dallonte diku në navatën kryesore të kishës hijet e zeza të krusura që kishin kaluar përpara syve pak më parë. Të gjitha hijet që janë mbledhur tokë në një vend, rrinin në pritje përpara një altari të sajuar ku ishte vendosur shonroku, një punim me nxitim i bërë në njërin prej punishteve të qytetit. Të ulura në gjuj, hijet dukeshin edhe më të krusura, të shkrira me atë mjedis grisi, mbllaca të mpiksura edhe të mezidukshme që aty këtu pluskonin në mjegullën që i mbulonte. Mbi to, organoja ekzekutonte variete të panumërta. Kur Ramberi doli që andej, Gonzalesi po zbriste shkallët dhe po drejtohi për nga qyteti. Mendova se do të kishe ikur, i tha i gazetarit. Tani ai sqaroi se Vonesa kishte ardhur për shkak se kishte pritur disa shok me të cilët kishte lënë takim në 8:10, diku jo larg prej andej, por nuk kishte bërë dot gjë, megjithse i kishte pritur plot 20 minuta. Ndoshta u ka dalë ndonjë pengesë, kështu e ka puna jon, të vjen nga nuk e pande. I kërkoi Ramberit edhe një herë takim për ditën tjetër në Poator. Takimi do të qenë mirë të bëhej pranë monumentit të rëndëve. Ramberi nxori një pshërtim dhe ngriti pak më lart beretën. Po mërzitesh? I tha me të qeshur Gonzalesi. Pa kujtoj një herë gjithë ato sulme rafishata, pasime vetëm për një gol. E marr vesh, shtoi Ramberi, por ama ndeshja nuk zgjat më shumë se sa 90 minuta. Në orën monumenti i të rëndëve gjendet në të vetmin shesh të ngritur nga mund të shohësh detin, mbi një farë shëtitoreje të vogël përgjatë bregut shkëmbor në të cilin shtrihet porti. Të nesërmen, duke arritur si gjithnjë i pari në takim, Ramberi po lexonte me kureshtje emrat të rëndëve në fushën e nderit. Vetëm pak minuta më pas, atje erdhën dy djem. Pasi pan me indiferencë nga Ramberi, ata shkuan dhe u mbështetën në kangjellët e shëtitores, duke u hequr se po sodistin skelat e harruara dhe pa jetë. Të dy kishin të njëjtin shtat, të dy qenë veshur me pantallona blu e blus me vija marinari me mëng të shkurtra. Gazetari u tërhoq pak më tej, pastaj shkoi e ul në një stol e po shikonte me nge. Tani dalloi se ata nuk qenë më shumë se sa 20 vjeçar. Sa kaq pa nga Gonzalesi që vinte drejt tij duke i lypur ndjes. Ja, pas kanë ardhur edhe shokët, tha ai. Pastaj shkuan tek dy djemt të cilët ia prezantoi me emrat Marcel dhe Luiç. Ata përngjanin shumë me njëri tjetrin. Ramberi i mori me mend se qenë vlezër. Mirë, tha Gonzalesi, tani u njohët, të tjerat i rregulloni me njëri tjetrin. Njëri prej tyre, Marcelo ose Luigi, u tha se atyre u vinte rralla e shërbimit pas dy ditësh. Shërbimi zgjaste një javë, gjatë kësaj kohe duhej caktuar dita më e voliçme për tikmur. Ishin katër veç që kishin detyrë të ruanin portat e perëndimit, dy të tjerë ishin ushtara karriere. Këta nuk ishte mundur të futeshin në thes. Puna ishte, pra, me shumë rreziqe, gjë që do të thoshte se largimi do të kostonte më shumë se sa kishin folur më parë. Nga një herë qëllonte që dy kolegët ushtarak të largoheshin për të kaluar disa orë në sallën e pasme të një bari nate, e vend që njihej mirë prej tyre. Marceli me Luigi i propozuan Ramberit të shkonte për të banuar në shtëpinë e tyre, diku pranë portave, duke pritur atje derisa të venin e ta merrnin për ta nxjerrë jashtë. Në një rast të tillë kalimi do të bëhej fare thjesht, vetëse koha është flori. Ata kishin dëgjuar se do të viheshin roja të dy fishta të cilat do të ruanin edhe jashtë portave. Ramberi miratoi me kokë dhe u zgjati atyre cigaret e fundit që i kishin mbetur. Njëri nga vëllezërit, i cili nuk kishte folur ende një fjalë, e pyeti Gonzalesin nëse zotria i kishte derdhur paratë dhe nëse do t'u jepte fillimisht ndonjë paradhënie nga tollat e tij. Jo, por nuk është nevoja.
Holly Gonzalesi, e kemi njëri unë tonë, atë natë që do të largohet, do të bëjë edhe pagesën. Lanë që të takoheshin edhe njëherë, Gonzalesi propozoj që të pas nesërmen të kalonin darkën të restorant ispanjol, prej anën do të shkonin së bashku me rojat në shtëpinë tyre. Dëgjo, i tha Ramberit, natën e parë do të të bëjë shoqëri vetë. Të nesërmen të kësa ngjitej në dhomë, Ramberi ndeshi në përshkallet e hotelit të ruin. Po vete një qik të krijeja, i tha ky i fundit, a do të vini edhe ju? Kam përshtypjen se bezdiset kur më she, tha pas një dileme Ramberi. Nuk e besoj, a i flet shpesh për ju. Gazetari u mendua edhe një qast, e dini çfarë? Tha pastaj. Nëse do t'jeni i lirë për darkë, sa do vonë që t'jetë, do t'ju presë në barin e hotelit. Por merreni edhe doktorin me vete. Këtë të fundit nuk e kam në dorë, këtë e dina i dhe murtaja, tha Tarui. Me gjitha të rrethores 11 natës, Rieja dhe Tarui hynë në salën e barit të ngushtë. Nja 30 vetë shtyheshin me bryla për një cop vend dhe e thërisnin me zet të jetë lartë. Të mësuar me heshtjen e murtajës që plakoste prej kohësh qytetin, të dy të porsa ardhurit mbajtën pak hapat me një far apatie në fytyrë. Por kur panë se në lokal servireshin edhe alkole, çdo gjë u bë qartë. Ramberi kishte zënë vend në një cep të banakut dhe po u bënte shenjë që nga stoli ku ishte ulur. Atëherë ata të dy hynë brenda. Tarui pa e vrarë mendjen fort, shtyu tej një fqinjë rrëmujaxhi. Nuk e keni zët alkolin? Jo, ja bëri Tarui, përkundrazi. Riesi vrau hundët esenca hidhur e pijes. Në atë farë rëmuje nuk merreshe dot veshmir, por duke sheshi se Ramberi kishte qefti bënte hyzmetin gotës. E me gjitha të doktori nuk mund të thoshte se gazetarit i kishtë rënë në tru alkoli. Në njërën nga tryezat që zinin hapsirën tjetër të ati lokalit të ngusht, një oficer marine, i cilin bante nga një femër në të dy krahet e vetë, po i tregonte një barkaleci me sy të ndezur rreth një epidemie tifoje që kishtë rënë në Kairo. Çfarë të rrëfej, flista i. I rasin të gjithë së bashku në një kamp, kurse ata, për të cilin vërtetohej aqik prekja nga sëmundja, i shpinin të ndarë në përçadra. Nga të katër anët ishin vënë roje me armë, të cilët vrisnin në vend çdo antar të familjes së të sëmurit që përpiqej fshehurësit të afrohej tek çadrat për të futur ndonjë medikament atë çfarëdo. Pak si rënd, por nuk bëhej ndryshe. Në tryezën tjetër rini një grup djemsh kokoroç, biseda tyre ishte fort e pakuptueshme dhe trazohej nga masa që rekomandoheshin përmes radios, të cilët përhapeshin nëpër lokal nëpërmjet një altoparlanti të ngulur në mur. Si vën punët? Pyeti Rieja duke ngritur zërin. Thuaj se po marrin fund, u përgjigj Ramberi. Ka mundësi brenda javës. Sa keq, thirri Tarui. Pse? Tarui pa ande nga ishte Rieja. Asgjë, tha ky. Tarui flet kështu nga që mendon se ju do të na bëheshni të krah nëse do të rinit. Por unë e kuptoj fare qartë motivin që ju shtyn të largoheni. Tarui qirasi edhe me nga një gotë tjetër. Ramberi zbriti nga stoli lart dhe për herë të parë i pata drejt për drejt në sy. E përse mund t'ju bëhesh akra? Po ja, foli Tarui të kësa kapte qeqjet nga froni gotën, për ato grupet shëndetësore që kemi ngritur. Ramberi i dha vetes përsëri pamjen e zakonshme prej fëmije kokfort edhe unë gjit edhe njëherë në stol. Mos vall juve nuk ju ambush mendjen kjo punë? Tha Tarui duke ngritur gotën pa i hequr syt nga Ramberi. Ma mbush fort, foli gazetari dhe ngriti po ashtu gotën. Rieja dalloj se i dridhej dora. A i mendoj se në këtë qast, po, tamam në këtë qast, ati i kishte goditur në trupia. Të nesërmen, kur Ramberi po hynte për herë të dytë në restorantin spanjol, i udesh të kalonte midis një grupi të vogël burrash, të cilët kishin nxjerr karriget për para derës dhe po shionin mbrëmjen e gjelbër dhe të praruar, e cila sapo kishte nisur të zhdavariste vapën. Ata thithnin një duhan që të pickonte në mukozat e hundës. Restoranti brenda ishte thuajse bosh. Ramberi zuri vend në tryezën e fundit, në atë ku herën tjetër ishte takuar me Gonzalesin. Kamarierës i tha se nuk donte shërbim të shpejt nga që kishte për të pritur ca. Tani që ora 19:30 minuta, pak nga pak njerëzit nisin të hynin brenda dhe pozinin vend. Kamarierja filloi shërbimin, ndërsa i far restoranti si tunel nisi të mbushej me zhurma enësh e gumzhitjen e bisedave që bëheshin me zëtë ult. Ora shkoi 20 dhe Ramberi po rinte përsëri në pritje. Undezën dritat. Në tavolinën e ti ullën klientët dhe Ramberi porositi darkën. Në orën 20:30 mbaroi sëngrëni. As Gonzalesi e as dy djemt nuk po dukeshin gjëkundi. Ndezi njërën pas tjetrës cigaret. Lokali gradualisht po zbrazej. Jash po rësohi me shpejtësi. Fladi let vinte nga deti me zi prekte sa për të tundur let perdit e dyrëve të ngushta.
Kur ora tingëlloi 21, Ramber i vuri re se lokali ishte zbrazur fare, ndërsa kamarierja po shihte me çudi. Pagoi dhe doli. Kashi restorantit pa një kafene të hapur. Ramber i shkoi dhe u mbështet tek banaku duke mos ia ndarë syt për asnjë çast hyrjes së restorantit. Në orën 21:30 u nis drejt hotelit. Po e vëriste mendjen më kot për të gjetur rrugën se si mund të rilidhe me Gonzalesin, të cilit nuk i dinte ndonjë adresë. Ishte jashtëzakonisht i dëshpëruar nga mendimi se do t'i duhej të rinisnte nga fillimi të gjitha sorollatjet e deritanishme. Dhe siç do t'i rrëfente më pas doktor Jes, tamam në këto çaste, mes natës së trazuar nga zhurmat e autoambulancave, ai kuptoi se në një farë mënyrë e kishte harruar krejtësisht të shoqen, duke bërë përpjekjet ekstreme për të krijuar një të çarë në mes atyre mureve që e ndanin nga ajo. Por nga ana tjetër, gjithashtu në ato çaste, teksa u kujtua se të tëra shtigjet ishin mbyllur përsëri, rierdhi me një shpërthim në epiqendër të gjitha dëshirave, me një shpërthim befasues dhimbjeje, ajo, gruaja e tij. Dhe ai ia dha vrapit drejt hotelit, duke dëshiruar t'i shpëtonte flakës përvluese të shpirtit, që kurse si nuk pranonte t'i shqitej, sa ta hante përfundimisht të gjallë. Gjithsesi ditën tjetër që herët në mëngjes ai trokiti në portën e Ries dhe e pyeti se ku mund ta gjente kotarin. Nuk kam rrugë tjetër vetë ta ndjek edhe një herë fillin nga e para, tha ai. Mirë, e jani nesër në mbrëmje, tha Rieja. Nuk e di se për çfarë, por Tarui kërkoi që ti nisja haber edhe kotarit dhe të mblidheshim që të tre. Ai do të vijë në orën 10, ju erni rreth orës 10:30. Ndërsa kotari më rriti tek doktor Rieja, pra të nesërmen, Tarui me Rien diskutonin rreth një të sëmuri që ishte shëruar papandehur. Një rast në 10 qëlloni t'il, ka qënë me fat, thoshte Tarui. Gjithë thjesht, tha kotari, nuk pas kësh pasur murtaj. E siguruan se kishte qënë vërtet me murtaj, e pa mundur, si do të shërohi, ju e dini po e shmija sa dhe unë, murtaja fshin këdo. Në përgjësi ashtu është, ja bëri Rieja. Por në rastet kur takon në kocë të fort, çfarë nuk ndodh, edhe ajo që s'ta merr mendja kur. Kotari po qeshte, sidoqoftë është fare pak e mundur. I dëgjuat shifrat e sotme? Tarui që kishte hedhur një shikim dashamirës mbi rentierin, sqaroi se i dinte me saktësi shifrat. Gjendja ishte rënd, vërtet, por çmësim dilte nga ajo. Kjo ishte një thirrje për të marrë masa ende më të forta. Pse të paktën janë masat e forta që kemi marrë? Po por ka ardhur koha që gjithë secili të marrë këto masa për të mbrojtur kokën e tij. Kotari po shihte Taruin pa kuptuar dot gjë. Tarui tha se shumë njerëz që qëndronin pasiv në një kohë kur epidemia ishte çështje e gjithë secilit dhe gjithë secili duhet të bënte detyrën. Grupet e vullnetarëve ishin të hapura për këdo. Nuk mund ta quash ide të keqe, tha kotari, por nuk xjerr gjë në dritë kjo. Murtaja është tepër e fortë. Këtë do ta shohim, ja bëri Tarui duke e ruajtur durimin. Do të flasim pasi ti kemi parë të gjitha mundësitë. Gjatë kësaj kohe, gjithnjë ulur në skrivaninë e tij të punës, Rieja po mbushte disa sekonda. Tarui nuk ia ndante shikimin e rentierit, i cili nuk po qetësohej dot në karrige. Po pse nuk bashkoheni edhe ju me ne, zoti kotar? Tjetri u çua nga vendi, disi ofenduar, dhe mori në dorë kapelen e vet të rumbullakët. Nuk është zanati im, pastaj shtoi duke u tremëruar. Për sa më përket mua, unë nuk kam të keqe nga murtaja. Jam fare mirë kështu. Ju, nëse dëshëroni, ndaleni. Mua nuk më takon të trazohem me këtë punë. Tarui qelloi ballin me dorë, thua se një ide papritur i kishte shkrepur në kokë. E vërtet, përnder, si nuk më ka shkuar në kokë më parë. Ju të bëni kryqin për këtë murtaj në ndonjë situatë tjetër, do t'ju kishin hedhur prangat me kohë. Kotari brofi i lemeritur dhe u mbajt pas karriges, dukej si të kishte humbur ekuilibrin. Rieja kishte lënë të shkruarin dhe po shikonte me ndushëm dhe tër interes. Nga e mësuat këtë, thiri rentieri. Tarui pasoi një stepi të shkurtër, por pastaj tha: "Nga ju, cili tjetër? Së paku unë dhe doktori kështu e kuptuam." Kotari po fliste në përdhëm fjalë të pakuptueshme. Ishte i mbërthyer papritur nga një zemrim tepër i madh, që në të vërtetë nuk i shkonte fort për shtat tipit të tij. "Po çfarë keni që zemroheni?" i tha Tarui. Asun, as doktori, nuk kemi ndërmend t'ju padisim. Historitë tua nuk na hynë në punë. Pastaj, shkujton zotria jote. Mos ne dëshërojmë të bëhemi miq me policë? Hajde, hajde. E ulu. Rentieri vështroi një herë nga karrigja, pastaj me zemër të thyer, ul, pshertiu. Ajo është një histori e vjetër, pranoi ai, të cilën pëlqyen të manzirin përsëri nga dosjet. Mendoja se do të ishte mbyllur, por dikush u kujtua të shkonte ta ngacmonte. Më thirën e më kërkuan të rria në pritje derisa të kryheshin të plota hetimet. Më duk sikur ka qepata.
ndonjë vepër e rëndë? Pyeti Tarui. Varet si ç'kuptoni me këto fjalë. Vrasja nuk është megjithatë. Me burg apo me punë të detyruar? Kotari duke i vrarë. Me burg, nëse kam fat. Por pak çaste më pas i shkruu gjaku dhe u trimërua përsëri. Kam bërë gabim, kushdo gabon. Por thomni, a ja vlen që për një gabim të të hedhin hekurat, të të ndajnë nga familja, nga zakonet e tua, nga miqtë, nga shokt? Ja sina që nga puna, tha Tarui. Pranda ju shkrepi në kokë të vareshit? Po, ishte gomarlek, e di. Rieja foli për herë të parë gjatë asaj mbrëmje dhe i tha kotarit se ja qante halin, por ndoshta çdo gjë do të rregullohej. Tani për tani e kuptoj edhe unë se nuk më vërtitet ndonjë e keqe. Me të shohun ju nuk dëshëroni të hyni në grupet sanitare që kemi ngritur, foli Tarui. Tjetri të kësa vërtiste kapelën në përduar, shikoj Taruin me një palsu të pavendosur. Mos ma merni për të keq. As mu se mendoni, por spaku përpiquni, tha Tarui me humor, që të mos u përhapni të tjerve me vedije mikrobin e murtajës. Kotari kundërshtoi dhe tha sa i nuk e kishtë dëshiruar as pak murtajën, ajo kishtë ardhur vetë vetë ju, nuk mund të quhej faji ti, nëse për atë qast, ajo i ndihta ati. Dhe kur Amberi u gjend të kdera, rentieri po fliste duke ngritur zërin. Në fund të fundit më thot mendja se ju po rrini ujë në Havan. Pak minuta më vonë, Ramberi mësoi se kotari nuk e dinte adresën e Gonzalesit, por mund të shkonin përsëri tek Mejhana. E lan këtë punë për të nesërmen, dhe meqense Rieja shfaqi dëshirën të mësonte se si po vinin punët e Ramberit, ky u bëri ftesë të dy miqve që nga fundi javës, në çfarëdo ore që të qe, le të mblidheshin në dhomën e tij. Në mëngjes kotari dhe Ramberi u gjendën në mejhanën e vogël dhe i lan fjalë Garcias që të vinte këtu në mbrëmje, ose nëse nuk ishte mundur të nesërmen. Në mbrëmje pritën më kot, të nesërmen e gjetën atje. Ai dëgjoi pa folur rrëfimin e Ramberit. Nuk dinte asgjë për çka kishte ngjarë. Dinte vetëm që disa lagje i kishin bllokuar për 24 orë, duke synuar që të bënin verifikime shtëpi me shtëpi. Ndoshta Gonzalesi dhe dy djemt nuk kishin arritur dot të çanin. Por ajo që ky kishte në dorë të bënte, edhe një herë ishte që të rivendoste lidhjet me ta nëpërmjet Raulit. Ishte paramendës që deri të pasnesërmen nuk mund të bëhej dot asgjë. Po, e shikoj, tha Ramberi. Duhet nisëm nga para çdo gjë. Në një cep rrugë të pasnesërmen, Rauli vërtetoi hamendjen e Garcias. Lagjet e poshtme të qytetit i kishin bllokuar. U duhej të lidheshin edhe një herë me Gonzalesin. Dy ditë më pas Ramberi dhe futbollisti po hanin drekë bashkë. Çfarë çmendurie, po thoshte ky. Si nuk lam ndonjë variant rezerv takimi? Këtë mendim kishte edhe Ramberi. Nesër në mëngjes shkojmë dhe takohemi me dy djemt. Eja pra, çdo gjë do të ndreqet. Të nesër me djemt nuk ndodheshin në shtëpi. U lan haber që të dilnin në një takim ditën tjetër në drek në sheshin e liceut. Ramberi u kthye në hotel me një çehre të çuditshme që i bëri përshtypje Taruit, i cili u takua me të atë pasdite. Nuk vën mirë punët? E pyeti Tarui. Ende asgjë, u përgjigjë Ramberi. Edhe i përsëriti ftesën, e ja nisonte. Në mbrëmje kur dy burrat hynë në dhomën e Ramberit, kërrinte shtrirë në shtrat. Pastaj u ngrit për të mbushur gotat që i kishte përgatitur që më parë. Teksa po merrte gotën, Rieja pyeti në po i vinte dot punët në vijë. Gazetari nisi t'u tregoj se si kishte nisur ciklin nga fillimi, si kishte arritur përsëri në pikën ku kishte qenë shumë kohë më përpara dhe se si tani priste të bënte vetëm takimin përfundimtar. Gëlltiti një glëng alkol dhe shtoi. Naturisht ata nuk do të vinë. Kote kthenin në parim mosardhin e tyre, foli Tarui. Ju ende nuk nuhasni gjë, u përgjigjë Ramberi dhe ngriti pagës supet. Çfarë gjëje nuk nuhat kemi ne? Murtajën. Hm, ja bëri Rieja. Po, është e vërtet, ju ende nuk keni nuhatur faktin që t'jesh në murtaj do të thotë të bësh për herë të një jetën gjë. Ramberi shikoi në një këntë dhomës dhe hapi një gramafon të vogël. Ç'është ky disk? Pyeti Tarui, diku e kam dëgjuar. Ramberi sqaroi se ishte St. James Infirmary. Kur disku ishte diku pranë mesit, u dëgjuan dy të shtëna që krisën në thellësi. Ndaj ndonjë qeni ose dikush që mund të ketë tentuar të arratiset, foli Tarui. Pas pak disku mbaroi. Në heshtjen e krijuar, të qerrat e një autoambulance që po bëheshin gjithnjë e më të dëgjueshme, u shtuan, lëvizën poshtë dritareve të dhomës së hotelit, u larguan, pastaj u shuan kret. Nuk është disk i keq, tha Ramberi. Ja, sot po dëgjoj për të 10-ën herë. Ju pëlqen vërtet kaq shumë? Jo, por nuk kam asgjë tjetër. Sapo ju thash se e tillë është koha e murtajës, përsëritet gjithnjë e njëjta gjë.
A i pyet i rjen se si shkonin ekipet shëndetsore. 5 ekipe kishin nisur punën tashmë. Kishin shpresa se do të ngriheshin edhe ekipet të tjera. Gazetari ishte ulur mbi shtrat dhe po shihte thojt. Rjeja vështronte siluetën e tij të vogël, por të zhdërvjellët, të mbledhur kruspull në cep të shtratit. Befas vuri re se dhe Ramberi po vështronte. "E dini, doktor," tha ai, "ka menduar shpesh rreth grupeve tuaja shëndetësore. Në qoftë se sot unë nuk gjendem në krah tuaj, kjo do të thotë se kam arsyet e mia. Sa për të tjerat, më duket se e kam shlyer vetveten në luftën e Spanjës." "Në ç'an ishit?" pyeti Tarui. "Me anën atyre që u mundën, që nga ajo kohë kam vrarë mendjen shumë." "Përse?" tha Tarui. "Për guximin. Tashmë e kam të qartë që njeriu është i aftë për vepra të mëdha. Por nëse ai nuk është i aftë edhe për ndjenja të mëdha, ai nuk më intereson." "Kam idenë se njeriu është i aftë për gjithçka," tha Tarui. Jo. Ai nuk është i aftë të vuajë ose të jetë i lumtur për një kohë gjatë. Pra nuk është i aftë për asgjë që ia vlen." Ramberi po vështronte nga ata. Pas pak çastësh foli. "Mirë, Taru. Ju vet, a ndiheni i aftë për të flijuar jetën për hir të një dashurie?" "Nuk di si të përgjigjem, por më duket se tani jo." "E shihni pra? Ndërsa për një ide jeni gati të bëni fli jetën, kjo duket qartë. Unë jam ngopur duke parë njerëz që flijohen për idetë. Unë nuk i besoj më heroizmit. Tani e di se heroizmi është diçka lehtë, madje e mësova se ishte një gjë vdekjeprurëse. Unë kërkoj që njerëzit të rrojnë të vdesin për diçka që e duan me shpirt." Rjeja kishte dëgjuar me vëmendje gazetarin, pa ja ndarë syt, i tha me zë të ngrohtë. "Njeriu nuk është ide, Ramber." Tjetri kërceu nga shtrati ishte bërë flak nga pasioni. "Është tamam ide, madje ideje të shkurtër, edhe e gjithë kjo që nga çasti kur heq dorë nga dashuria. Ktu fshihet e keqja, ne nuk jemi më të aftë për dashuri. Duhet ta pranojmë këtë, doktor. Të presim sa të bëhemi vërtet të aftë, qoftë edhe sikur kjo gjë të jetë pamundur. Pra, le të presim sa të shpëtojmë një herë mirë, duke mos patur nevojë të shtiremi si heroj. Unë nuk di të them më shumë se sa kaq." Rjeja u ngrit si ti qenë prerë këmbët. "Keni të drejtë, Ramber, plotësisht të drejtë. Por asgjë në botë nuk do të dëshiroja t'ju largoja nga ajo çka kërkoni të bëni, e cila më ngjan tepër e mirë dhe arsyeshme. Megjithatë jam i detyruar t'ju them, këtu nuk është fjala thjesht për heroizëm. Flitet për ndershmërinë. Mund të qeshni me një ide të tillë, por mënyra vetme për t'u përballur me murtajën është ndershmëria." "Po çfarë është ndershmëria?" pyeti Ramberi dhe papritur u bë serioz. "Nuk mund të them se çfarë është ajo në përgjithësi, por për rastin tim e di se për qenë i ndershëm duhet kryer sa më mirë zanati." "Aha," tha me zemrim Ramberi, "ndërsa unë për vete nuk e di se çfarë zanati kam. Do shta bëra gabim që zjolla dashurinë." Rjeja priti pa më dyshje. "As pak, foli me zë të plot, nuk keni bërë as pak gabim." Tani Ramberi e shihte i menduar. "Ju të dy nuk keni se çfarë humbisni në këtë histori. Është fare e thjeshtë kur je nga ana e së drejtës." Rjeja ktheu gotën me fund. "Ngrihemi," tha. "Kemi aq shumë punë për të bërë." Dhe doli. Tarui i ra pas, por duke dalë u kujtua diçka, u kthye nga gazetari dhe i tha: "A e dini ju se gruaja e Rjejës ndodhet për kurime diku larg, qindra kilometra prej këtej?" Ramber i bëri një gjest habije, por Tarui tashmë kishte dalë. Të nesërmen që në orët e para të mëngjezit, Ramberi po i telefononte mjekut. "A do të ishit dakord që të punoja edhe unë me ju derisa të gjej një mënyrë për të ikur nga qyteti?" Nga ana tjetër e telefonit pati heshtje. Pastaj u dëgjua një zë. "Po, Ramber, faleminderit."